Të mbadhë më në kurisha ke e thetë? O, zëtë po. Nuk e rekur. Po prezentoj shikë pjesën që sa shumë kemi ne që një jemi dhe pse thonë njëzi, ama pëse i dhe arzaj e kesi matë, e më zhe... Si, si? Thonë sa njëzi, ama pëse thunë që e kesi matë, e më zhe... Ishe ke e thetë? Po. A të skualifikuan? Të skualifikuan. Imagino, ishte në... Kanë qenë në garë për skualifikim, Elvana Gjata edhe Besmir Metani. Dhe Elvanan e skualifikun dhe Besmir Metani vazhdoj garën. Dhe me thënë, Besmir Metani që ndroj, Elvana Gjata u skualifikuar. Dhe Besmir Metani vazhdoj garën, Besmir Metani. Dhe Elvana Gjata e skualifikuar. Nuk di, dhe me thënë. Nuk di. Besmir Metani. Po pëse më ka pas dëshmë të mirë? Ora, s'po sem që më, po pëse Besmir Metani ku, pëse je bën një emision mëgjesit ashi edhe ti e një këngëtar që shkon këndon me David Guetta. Zjevje ti. Besmir Metani vazhdon garën. Zjevje ti. Oke, falni se e sagjerova pak. Nga më që shumë e vogël. E di. E kam që shumë, nuk më ishte e pjekur zëri akoma. Oke. Dhe të mbatë mënë që andodhi kërë skualifikove. Sigurisht, ta dhe unë. Në basi, dhe më thënë, ditën që u skualifikova, nësë keni që akëshu, jo, s'ka problem, së mërzita, jetë të vazhdojnë, këshu. Dhe më thënë, kur dola për jash, për qaja me oji. Dhe erdi Ermali dhe tha, dhe gjo, tha, mu së mërzit, javës tjetër, tha, do këndojmë bashkë të maratona këngës populore. Se mërtet, e, se mërtet, unë atë e. Edhe ti... Dhe jesh një shkallë më lartë. Më lartë, le i këto Besmir me tanërat. Që kemë që ka me Besmir? Mëse, unë Besmir në kam shokë, se është edhe kolegu jonë që bënë emisioni me Dajana. Shiko, edhe atërë unë isha me grupin The Dreams, edhe u organizu me një herë që Elvanat të bënim në këtë këngën, të maratona këngës populore, dhe ne do të ndjekim tani bashkëpunimin tonë të parë. Jo! Mraftika! Ju lutem, ju lutem shumë, më ndjeni, se të atërë nuk i pëshim këto mundësi që kemi sot, dhe mos i shifni këpustë të mija në këtë video që do të ndjekim tani, në një video në cilën është dhe Rutina Magjistari. Edhe unë s'kisha mundësi, po isha veshur mirë. Po, po, nërmaj. Është të mirë të dishë sa të keshë. Po. Se bërë o të dhe si... Ajde, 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 borë, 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 borë! Ej, nuk e di pëse a bëra vetës të, do më dhënë që ti shkatroj imajin e vetës time në këtë farfeje. Po sa e mirë ti imi! A, ku shumë? Sa e mirë ke qenë, do më thënë, se... Po pra, po se... Se të shi... Se këshumë të a gjithmonë, sa e mirë ke qenë! E, po atë, si mund dalë me ato putës... Se di, mua më erdi për të qarë, të ashe gjepa. Po, sa i do, po të kam qenë, po edhe mu, po... Nuk më linë të me turpi... Qa, këputës është kafe, me kostumë blu, bardhë. Edhe ajo, nëjse... Ishte shumë e bukur. Shumë e bukur. Jo, sinqerisht mua meri për të qarë se... Ka pra që më kujtona atë momente e para vështira dhe... Unë se harë kur, sinqerisht, kjo së shpërqeshë, për se harë kur që më ke qëndruar gjithmonë në kra dhe më ke më bështetur. Dhe pra ndaj të duaj gjithmonë shumë, sepse e ke bërë që nga fillimi
deri sot do ta bësh gjithmonë. Jam shumë krenare që i quaj vlla, sepse është vërtet një njerëz jashtëzakonshëm dhe ka një zemër edhe më të madhe se sa duket. Aman tash. Tu apo diku tjetër. Aman tash, aman. Të dua, më jam krenare për ty. Unë të dua shumë. Dua fort.